بسم الله الرحمن الرحيم نامرت الله مشروسيت مشبرسيت فالندريمه تضريمه لافدريمه يان بر الله كريوسن ابسولوت اته فالندرويم و وتم براي تي نديم و فالي كركويم صلوات السلامه تونا مت نغروتا يا شبريهم يا ادرس محمد صلى الله عليه وسلم familjes e ti, shokëve ti dhe gjithë ata të cilët e pasuan po pasojnë dhe që do ta pasojnë rrugën e pejgamberit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues vëllezër dhe ju motra, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi drejt për drejt në televizionin Besa në emisionin para iftarit, emision ky që po mundohemi çdo ditë të realizojmë në çdo ditë të muajit të bekuar të Ramazanit. Dhe për folur për tema të ndryshme nga këshillat e Kur'anit të Kerim, nga këshillat e pejgamberit selam dhe nga këshillat e hoxhallarëve të cilët ne i ftojmë në emisionin tonë. Prandaj për të folur sot për 10 ditën apo për vlerën e 10 ditëve të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit, kemi ftuar hoxhën e nderuar, njerit arkëtarin e këshillit të bashkisë islame në Pej, magjistër Muhammed Efendi Mavraj, ku hoxhës e nderuar i dëshiron mirë se ardhe hoxhë vini mirë se në emisionin tonë. Mirë se u gjeta. Pak e s'kini bo një rrugë gjatë pipejës dhe të prizën këtu, po ju falendroj për zemërsisht dhe lusë Allahun e madhruat që t'i shpërblej për ta. Ju falendroj. Po që vendi, dhe para se dhe inkuadrojmë në temë, ku është tema shumë tejtë e rëndësishme, dhe po thuj se vetëm kemi startu në dhe ditën e fundit e muajit të bekuar të Ramazanit dhe vlerën për këtë vlerë kanë folur shumë gjëra, ka folur Allahu Kerim, ka folur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po dhe kemi mendime të ndryshme të dietarëve të ndryshme. Por para praktikisht para se të inkuadrohem në temë, kisha pas dëshirë t'ju pyes se si po kalon atje në Pej, si është situata atje në Pej, si po i bëni organizimet fetare atje në Pej, si është duke shkuar Ramazani në Pej duke marrë parasysh se edhe koha pandemisë po e bën të vetën. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahu xhaleshanuhu. Salavatet dhe përshëndetjet tona qofshin mbi të dërguarin ton mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht më lejoni që t'ju falenderoj për ftesën që më keni bërë. Një herët është një privilegj që na keni ndëruar që të jemi në mesin e mysafirëve tuaj në këtë ambient të bukur. Edhe një herët urojmë dhe shpresojmë që edhe kjo ditë e xherimit të ketë kalusi është më së miri dhe elusim Allahun fuqiplot që Allahu na i pranon ibadetet dhe adhurimet tona. Amin inshallah. Në qytetin e Pejës, si çdo qytet tjetër, kjo pandemi e cila ka kaplu pathuajse vendin ton, jemi mundu me menaxhu në formën, po themi, kushtimisht më të mirën, sepse ka pas disa organizime të cilat këto mjetet elektronike apo përmes internetit më shumë jemi mundu që të jemi më afër xhamatit, jo vetëm në qytetin e Pejës apo në Kosovë, mirë po globalisht ka ndërprerje dhe ka ndalesa që besimtarët nuk po munden me u drejtu faltoreve apo mos jenë në për xhamia. Edhe në qytetin e Pejës jemi mundu që ta të i kalojmë apo edhe në këtë fazë të munduhemi që me të i kalu në formën më të mirën që mundem me e bo. Sa i përket anës fetare, si këshilli bashkësisë islame, janë mundu edhe shudzojnë nga rastit i përshëndes gjithë e fendilert, të cilët janë mundu me dhonë maksimumin qoftë me mukabele ditore, qoftë me ligjerata ditore apo javore, apo përmes edhe rjetit sociale, përmes programeve të bashkësisë islame të Kosovës, që dha ta po ashtu janë duke i unkuadru imam të fendilert. Kjo ishte njëra anë ka ona fetare, ndërsa ka ona tjetër, jemi mundu si çdo qytet tjetër që t'jemi me afër besimtarit, sepse ju e dini, para prakisht ishte një iniciative marrë nga Kryesia Bashkësisë Islame e Kosovës që u mundun dhe realisht patën sukses shumë të madh me çka i përgëzoi gjithë ata cilët e ndihmuan edhe i ndihmuan iniciativat e Bashkisë Islame të Kosovës që quajtën sofrën e Ramazanit. Edhe Këshilli i Bashkisë Islame të Pejës ka pas dhe ka marr pjesë edhe përmes besimtarëve, pathuajse në dy javët e para të themit muajit Ramazan, për mbi 1000 kusur pako janë shpërnda tek familjet nevojë. Do thotë kjo pandemi Covid që është duke u quajtur,
me të vërtet ndoshta pak na kalon anash me disa gjona, mirë po si duket pak e ka pas edhe anën pozitive. E ajo ana pozitive ka qenë për kushtimi jon me i tepërt edhe me qenë më afër familjes edhe më afër atyre të cilët i duam ne. Do thot shkurtimisht, qyteti Pejes, sigurisht edhe qyteti ju i Prizrenit këtu, kemi qenë në një kohë karantine, po elhamdulillah prej Allahut, situata po them është duke u menaxhu mirë, për shkak i përgëzoi prej Ministrisë Shëndetësisë deri tek Mantil Bardha dhe ata që janë vijën e parë të frontit, dhe lusim Allahun fuqiplot që sa më shpejt atë i kalojmë, ti kthehemi normalitetit, ti kthehemi xhamiave, ti kthehemi jetës fetare dhe ta vazhdojmë jetën tutje. Amin inshallah. Edhe ne shfrytëzojm rastin që edhe qytetarët të Pejës, po jo vetëm ata, kudo që gjenden qytetarët besimtarë tanë në gjithë Kosovën dhe jashtë saj, shfrytëzojm që Zoti t'i ndihmoj atyme dhe t'i ruaj ata në këtë kohë pandemie, po padyshim edhe pse jemi edhe në 10 ditën e fundit të Ramazanit, e shfrytëzojm rastin që t'i urojmë edhe ty në muajin e bekuar të Ramazanit, se tek besimtarët po tjetë edhe një ditë, nëse kanë mbet vetëm edhe një ditë i muajit të bekuar të Ramazanit, ka vlerën e vet. Ka atë lezetin e vet dhe ka atë mirësinë e vet. Prandaj nga këto e shfrytëzojm rastin që t'i përshëndesim edhe ata. O çvendi, tema për cilën e kemi titulluar dhe të bashkëbiseduar është që fadileti apo vlera e 10 ditëshit të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. S'ka dyshim se i tërë Ramazanit është me vlerë, se Zoti ka dalluar muajin e bekuar Ramazan nga muajt e tjerë. Po Zoti ka dalluar edhe net, Zoti ka dalluar edhe pejgamberët, po Zoti ka dalluar edhe ditët e muajit të bekuar të Ramazanit. Në këtë rast ne e dim, jemi të vetëdijshëm edhe nga vetë titulli se 10 ditë i fundit që i Ramazanit që janë me vlerë. Atëherë pasi që janë me vlerë, ku qëndron vlera e 10 ditëshit? Dhe si besimtarni, çfarë duhet bëjmë ne si besimtar që ta manifestojmë më bukur? Pra si të përfitojmë mirësitë e atij 10 ditë të muajit të bekuar, pra 10 ditë të fundit të muajit bekuar Ramazanit. Sigurisht Shqipërinë Efendi, ashtu siç edhe përmendët ju edhe potencuat në fillim, muaji Ramazanit si muaj i mëshirës, muaj i Kur'anit, muaj i bereqetit, muaj i tëna të mirave të besimtarit, ka fillu dhe në momentin kur kemi hynë këtë muaj, me të vërtet, ndoshta njerëzit kanë bërë edhe pyetje të ndryshme dhe kanë qenë a do të hynë, as do të hynë. Po ja që po i afrohëm dhe realisht i kemi hyrë 10 ditët e fundit dhe për këtë 10 ditët e fundit na flasin shumë argumente cilat tregojnë për vlerën dhe rëndësinë e madhe që e ka kjo apo këto 10 ditët e fundit. Saqë tregohet në Sahihun e Buhariut dhe të Muslimit në një transmetim të Aishës radhiyallahu anha ku thotë se pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë në 10 ditën e fundit thoshte i shtrëngon të rrypin. Edhe në disa transmetime është e shtrëngon dhe ka ishin, mirë po, si do që ta quajmë ne, e kuptojmë terminologjin tonë, dhe thot pejgamberi alej salatu selam, thot e ka shtrëngur rypin, thot i ka menjanu, thot sungjerat, apo vendin ku ka bo gjumin në atë kuptim, dhe ju ka përkushtu më shumë kuj i badetit ndaj Allahut fuqiplot. Dhe njëjtën kohë, jo vetëm që e ka praktikuar dhe vetë, mirë po Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallem e ka punu, e ka vepru edhe u mundu edhe familjen me pas pjesë të ibadeteve. Dhe pikrisht në këto 10 ditët e fundit që është themi edhe përfundimi i maratonës së muajit të madhërshëm të Ramazanit, begatitë shumë të cilat i përcjell kjo 10 ditë janë me të vërtetë që besimtari nuk mundet as me i numëru. Pra, neve na jep me kuptu që përfundimi i Ramazanit i ka dy sfera. Sfera e parë është ana shpirtërore dhe sfera e dytë është ana shoqërore. Në sferën e parë, që e përmendem anën shpirtërore, besimtarin këto 10 ditën e fundit duhet me konë edhe ma shumë i përkushtum. Zatën tani po e kemi mundësin, po e shofim se kjo pandemi deshte e zdeshte po duhet me pas pjesë debatit apo pjesë të temave tona, pjesë të muhabeteve tona. Kjo pandemi e ka bo që ne sot jemi edhe me të lirëshëm, apo edhe të frymojmë, themi ashtu kushtimisht, po themi të jemi edhe me të lirë pak edhe me familjen tonë. Po të njëjtën kohë, ka qëllu kjo mirësi që në 10 ditën e fundit të na jep mundësi neve që ibadetet tona, lutjet tona, adhurimet tona, ato çka na pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka
praktiku dhe i kalon emanet sunetet e tina që ne me i praktiku do tjetë sigurisht edhe ma let. Për shfarë syje, sepse po e shohim sot dita si po kalon, nata si po kalon. Do thot, sfera shpirtërore të besimtari duhet të jetë në qatë mënyrë apo në qatë formë sa që çdo ibadet që e bën, qoftë namazin e drekes, ose prej mëngjesit, qoftë namazin sabahut, drekes, i qindis, takshamit, jatsis, të vazhdon me taravi, vazhdon pastaj edhe me namazin na file. Do thot, anën shpirtërore të mundohet sa ma shumë mja përkushtu kuj, të madhit Allah fuqi plot. Sepse kjo është investimi që neve mëse shumë ti, na duhet sidomos në këto dit. Nëse e marim nga ana tjetër, e shohim që për pas këtyre ibadeteve që besimtari e ka për obligim, për përmendim anën shpirtërore dhe e përmendim hadithin që e transmiton në Sahihun në Buhariut dhe Muslimit që e transmiton Aisha radiallahu anha, që tregon se pejgamberi alayhi salatu wasalam në çfarë forme e ka praktiku, atëherë sigurisht edhe ky duhet të më kon themi një shembull apo një yrnek. Po shprej na kushtimisht me atë gjuhën popullorçe që me kuptu njerëzit, nëse Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam në këtë 10 ditë e fundit u mundu me edhon maksimumin me ibadet, me namaz, me lexim të Kur'anin, me dhonjën zëqatit, me dhonjën e sadakas, me pavarësisht çfarë do punë që e ka kry, që është mundu me e tregu dhe e ka punu dhe njëjtën kohë është edhe duhet të pasohet nga besimtarët, për neve si besimtar që e pasojmë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është një shembull shumë i mirë, prandaj neve më na jep me kuptu që fadileti apo vlera e këtij 10 ditë të fundit, pasi që pejgamberi me këto veprime të cilat i ka punu, i ka vepru, neve na jep me kuptu që me të vërtet pas këtyne gjanave diçka fshihet. Dhe çka fshihet? Fshihen shpërblimet e shumë fishta të Allahut fuqiplot. Kjo ishte ana apo është sfera shpirtërore. Ndërsa në anën shoqërore janë obligimet e cilet i kemi, do të thotë ndaj njëri tjetrit. Ne tani gjindemi edhe në 10 ditë e fundit dhe dhash Zoti e kemi ymër sot një javë patujse kemi edhe Bajramin, dhash Zoti ta mrim, shëndosh e mirë, ta festojmë edhe të gëzohemi me familjet tona. Ka ana shoqërore apo në sferën shoqërore besimtari e ka për obligim me ju gjindë afër besimtarit. Për çfarë arsye? Sepse çdo punë edhe çdo vepër që e punon besimtari nuk duhet me kon një punë edhe një vepër që merrit nam ose merrit autoritet tek dikush tjetër. Mirë, po një punë, një veprim, një sadaka, një bamirësi që e kryen ka sfera shoqërore, duhet me kon vetëm për Allahun fuqiplot. Ne i kemi përcjell edhe shumë programe të radio televizionit Besa që ka pas edhe mysafir të tjerë, të cilët e fendilert janë mundu edhe e kanë shtjellu tematika dhe temat ndryshme që kanë pas të bëjnë pikrisht me këto që po i përmendim, dhe në mesin e tyre e kanë përmend edhe që besimtari duhet me kon i sinqert edhe me bamirësinë e vet. Do thotë, kjo është sfera shoqërore, sferën shpirtërore e treguam se çfarë duhet me vepru besimtari gjatë këtij 10 ditësh që duhet me shpeshtu namazin edhe më shumë, me shpeshtu leximin edhe më shumë, se e ka kohën e lirë. Ndërsa pikrisht, ndërsa vlen të theksohet një ngjarje që tregohet në një dietar i shekullit 3, që është quajt Ahmed ibn Miskini, e tregon një ngjarje është shumë interesante dhe kjo neve na jep një mësim me kuptu. Thot ky besimtar apo ky dietar thot ishte i sprovum shumë me një sprovë të madhe. Cila ishte ajo sprovë? Me varfëni të madhe. Atë shumë kishte varfëni të madhe, sa që një nat pej natëve detyrohet dhe mendohet e bën dert, sikur se ne që i bëjmë dert apo i bëjmë i mendojmë, i planifikojmë sendet, thot do të vendosim me shit shtëpinë. Është tregim shumë interesant. Përfundimi i tregimit thui se ja jep vulën komplet tregimit që tregohet, do thot që besimtarit duhet me përfitu. Dhe çka bën ky dietar thot një ditë prej ditëve thot vendos për me shit shtëpinë. Vërfria, s'ka kam jam rri, s'ka kam e kap. Dhe natën vazhdon rrugën, shkon të fqiu i parë, apo të komshiu i parë. Dhe çka ndodh? E takon Ebu Nasrin, një shok të tij. Dhe i tregon, thot, s'ka mja, thot, më ka prunë qëtë deregje. Dhe çka duhet me bo? Thot, jam i detyrum dhe më duhet, thot, me shit shtëpin.
Atëherë Abu Nasri thotë mos u ngut. I merr i jap dy kore buk dhe në mes koreve të bukës në disa vende thuhet që ja ka vendosur një ambëlsin, në disa vende tjera thuhet që i ka dhënë hurme. Edhe i merr ky dietar i madh dhe po largohet prej Abu Nasrit. Mirë po rrugës, është shumë interesant rrugës, duke u kthyer tek shtëpia, thotë para se me arrit tek shtëpia, thotë ja pranë meje thotë po kalon një grua me një fëmijë për dorë. Dhe ndalet për një moment, thotë fëmiu ishte duke çajit. Thotë dhe e sheh në dorën time që e kam atë korën e bukës së bashku me atë ëmbëlsinën që e kishte dhënë shoku për me dërgu tek shtëpia, sepse edhe ky kishte fëmijën për me ushqy. Dhe po i drejtohet kjo grua, i thotë Zoti të nderoft, në këtë orë të vona thotë ky fëmijë i cilën e bart me veti është jetim. Thotë dhe asgjë mas shpirti nuk kemi, po shprehen në atë kuptimin që më kuptu tamam si duhet, më sa më thjesht. Edhe thotë për një moment ky dietar i madh thotë u ndala. Dhe mu duk sikur se gjenetin e kam për parasyve, për parameje. Dhe qka ndodhi, thot, nuk u hamenda as pak. E mora, thot, atë buk, dhe në të form jadash fëmijot. Thot, dhe i tregova, kjo është më rëndësi, thot, i thash, sikur se ti që e ke fëmijen, po që qënë ka jetim, thot, edhe une kam një fëmijë timin në shtëpi, e as gjoma shumë nuk ka, sikur se ky. Dhe thot, gruas i rodhen lotët. Ndërsa fëmiu thot, prej gëzimit, thot, filloj loti, ju këthin buzqeshje. E mor bukën, vazhdun këta, kjo po vazhdan për tek shtëpia. Me ta rritu në shtëpi, në bas ti po i vjen shoku, Ebu Nasri. Dhe po i thot këti dietarit e madhë, po i thot, o Ahmed bin Meskin, thot, thot, je i begatum. Thot, qëfar ndodhë? Nuk ja ka idejnë që ka po ndodhë. Thot, ka ardhë, thot, një pasonik shumë i madhë, thot, në vendin tonë dhe po të kërkon me emër. Ndalet, me ndohet, thot, baba i hytë, thot, para 30 viteve, këti tregtari, thot, i pas ka dhonë një shumë caktumet mjetë, tollave. Mirë po, thot, këtë tregtar, thot, falimenton. Dhe prej ati vendi, thot, shpërngullet në Horasan, në një vend tjetër, thot. Dhe aty, thot, e vazhdon tregtin. Dhe që ka ndodhë, thot, atë shumë i qënë Allahu begati, me tollat që ja ka dhonë prindyt, sa që mas 30 viteve, është këthy dhe po e kërkon, po e kërkon me emër familjarin që i ka dhonë mundësin, i ka dhonë një shtytje. Mirë po bashkë me këto, thët, për pos që është ardhë me ja këthy borgjin, kjo është interesant, thët, ka ardhë, thët, edhe atë tijaretin, apo atë trektin, cilën e ka bo për 30 vite, fitimin asaj trektisët, e ka nda, thët, edhe ajo do tjetë pjesë e jotja. Ky dietar i madhë e pranon, e merë, e falenderon Allahun Gjeleshanuhu, dhe e te i kalon këtë sprovë të madhe. Po që ka ndodhë? Pas kësaj sprovë, thot, arrita kulmin e tregtis me të mirat e Allahut. U interesova kush ishte ajo grua me atë jetim. Thot, edhe mundova me indihmu, me alidh, si kurse me thonë nasot, një bursë mujora, apo thjesht harqë, ose gjana ushqimore me dërgu. Dhe thot, një natë pej netve, thot, më habiti gjumi. Këtu është esenca e krejt tregimit. Thot, dhe pash një andër shumë çuditshme. Ky dietar i madh. Thot pash sikurse isha në ditë kiametit, kur veprat e besimtarit peshojnë. E veprat e besimtarit edhe punë cilat i ka punu, dalin para nesh, dhe me ato do të marim shpërblimin apo ndeshkimin e Zotit fuqiplot. Dhe çka ndodhi, thot, për një herë, thot, dola une dhe peshorja para meje. Thot, u vendosen punët e mia të mira dhe punët e mia të këqija në anën anë, në anën tjetër punë të mira. Dhe gjithë të dim që njeriu kur t'i krymë punë për posë ti dhe Allahut nuk i din as kush. Elhamdullat që është dita gjykimi që së cili për nesh do të gjykohet, do t'i shfaqen punët dhe amelet dhe veprat. Dhe që ka ndodhë, thot, për një moment, thot, filloj, thot, peshorja me anuka e keqja. Për që di. Thot, dhe në vazhdimësi, thot, krejt punë që ka i kisha bo, njerëzve që ju kisha ndihmu, tregtia e pastër, tregtia me tana sende, thot, i vendosin anën tjetër të peshorës, mirë po nuk e arrinte balancin me mujt peshorja. Dhe që ka ndodhë, thot, unë dëgju një za. Thot, a ka ndoj pun tjetër kjo besimtar që e ka kry? Thot,
në ato momente thot u ndëgju edhe një zot tjetër thot po thot është edhe një kore e bukës dhe një ëmbëlsinë që ja ka dhuru filanit dhe thot momentin kur ajo punë ajo vepër është vendosëm peshorën e veprave të mira thot për një moment ka peshu peshorja më tepër dhe çka thot është i shpëtuar besimtari dhe çka ndodh me neve çka ndodh prej këtij tregimi prej këtij tregimi që tregova këtij dietari që i ka ndodh është që secili prej nesh duhet me shiqu duhet me kontrollu a ka dikun ndaj kafshore apo ndaj kafshat buk apo ndaj korët bukës që ja ka dhon dikuj mirë po ja ka dhon vetëm për hir të Zotit fuqiplot e pikërisht duhet të rikthehemi tek ana shpirtërore që e përmendem apo sfera shpirtërore që besimtari duhet me i kry obligimet karshi Allahu që i ka ndërsa në sferën shoqërore e kemi pikërisht në këtë dëditshin e fundit një mundësi që po themi një herë në vit neve na vjen e kemi mundësinë e shtimit bamirësisë e kemi mundësinë e tregimit që më të vërtet jemi besimtar të devotshëm jemi besimtar të Zotit të mos reklamohemi mirë po të mundohemi çdo bamirësi çdo punë çdo vepër që veprojmë apo që punojmë pikërisht të jetë një lloj mësimi për jetën tonë prandaj ky 10 ditë i fundit i Ramazanit që realisht është një maraton për neve besimtarët, neve na jep me kuptu që po i afrohem kësaj maratonës dhe i lumi ai i lumi i cili me të vërtet i ka kryer gjitha obligimet karshi Allahut. I lumi ai i lumi i cili prej fillimit deri në fund është mundu me e dhon maksimumin. I lumi ai i lumi i cili ju ka përkushtu Kur'anit ashtu siç duhet, ju ka përkushtu namazit ashtu siç duhet, ju ka përkushtu prindit, babës, nanës, vllaut, motrës, farefisit, do të thotë kështu me radhë e ka të reguan e ka treguat autoritetin e tij e pra të arsye po themi që besimtari Allahut në këtë 10 ditën e fundit e ka pikrisht këtë mundësi. Kjo mundësi i vjen mundesh me bëu edhe pas Ramazanit që besimtari s'duhet me ndalu bamirsin apo punën apo ku ta diun veprat e mira. Mirë po si hariqi i kësaj pune dhe myshdeja e kësaj pune në këtë 10 ditën e fundit në bazë transmetimeve profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ma na hap me kuptu që besimtari Allahut më të vërtet duhet me kon besimtar që edhe anën shpirtërore me pas në maksimum të angazhum në këtë 10 ditën e fundit mirë po edhe anën shpirtërore nuk guxojmë për melon do thot duhet me pas një farë lloj baraspeshe në këtë formë ne si besimtar të Zotit që jemi duhet të mundohemi që më të vërtet të arrim dhe të kryejm obligimet tona karshi Allahut fuqiplot, të kryejm obligimet tona karshi krijesave dhe karshi gjithë atyre të cilët ndoshta presin, do thot prej neve, qoftë edhe një kontribut apo qoftë edhe një fjalë të mirë apo qoftë edhe një punë të cilën ndoshta ne e mendojmë që e kemi bërë shumë e vogël, mirë po në ditë gjykimit, sikurse ajo kafshore apo ajo kore e bukës e cila ja mundi gjitha punëve, mundet me qelluar tek besimtari dhe në pikrisht në këto ditë e kemi mundësinë ne me shfrytzu dhe me përdorë se kemi mekanizmat të mjaftueshëm që mundemi me punu, mundemi me vepru këto kafshore të bukës që mora tash se shembull është kaj prej fillimit, kemi mundësi edhe në forma të tjera për me i dhuru apo për me i dhon. Vetëm se ne të jetë me sinqeritet dhe me dashuri veç për hir të Allahut xhallahu xhelaluhu, nga se çdo vepër qoftë edhe faljet e pesë kohëve ditore të namazit apo edhe ato namazet vullnetare, apo edhe ibadete të tjera siç është zekati, haxhi apo bamirësi të ndryshme që janë sadaka apo lëmosha i kanë dy gjëna kryesore. Para është që me qenë i sinqert, pra me pas sinqeritet ndaj aty në ibadet apo po adhurimeve, dhe tjetra është që ta bëjmë një jetën për hatër të Allahut. O që vini pasi jemi dhe jemi pra jemi duke kaluar edhe ditën e fundit të Ramazanit, është për shkak vlefta dhe rëndësia e kësaj këtyn e natës, është edhe pikërisht se ka zbrit Kur'ani dhe është nata e Kadrit me sa e di. Pikërisht unë e kam pa edhe në atë programin e juaj që nuk po dojmë hin hak atij i cili do të vjen dhe do të ligjëron për natën e Kadrit, po e gjithë po themi kushtimisht lufta apo e gjithë
ky angazhim i tepërt i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam në këtë 10 ditën e fundit e ka pas një synim dhe një qëllim. Dhe cili ka qenë ai qëllim që me arrit natën e Lejletul Qadrit apo natën e cila ka vlerën e 1000 mujve, e nëse marrim ne i reduktojmë apo i kthejmë në vite, është mbi 81 vite apo 82 vite sa i bin. Dhe llogaritetin një punë apo një vepër kur e bën besimtari me një llogarit sikurse 82 vite, ne nuk e dimë a do të kemi ymër me jetu aqë vite sa që besimtari e vepron një pun që me e marë shumë fishin e atyre ditve apo e atyre viteve të cilët i ka paralajmru. Një sen tjetër është që pikrisht besimtar të Allahut duhet me konë sinqert edhe duhet me dëvërtet përmes obligimeve, përmes ibadeteve të cilat i kryen gjatë këtij 10 ditë të mundoheni, të mundohem siç e tham fillim të arrin atë takvallukun apo të arrin afërsin dhe devotshmërin, të jenë sa më devotshëm tek Allahu fuqiplot. Në surën As-Sajda në ajetin 16 dhe 17 e tregon Allahu fuqiplot për besimtarin i cili e largon trupin dhe qohet natën, fal namazin, kur gjithë nështë ajo në gjumë, gjithë flejnë, gjithë janë të angazhumë, ndoshta me punë tjera, me vepra tjera, mirë po, besimtari është besimtar, dhe qka thot, ajeti 16 dhe 17, thot Allahu fuqiplot, thot, i heqin trupat prej dyshekve, duke e lutur Zotin e tyre, nga frika e dëshira, dhe nga jo që ne, ju dhamë, do thot, ato të mirat cilat ne dhan, thot japin. Ndërsa thot Allahu fuqiplot në vazhdimsi thot dhe askush nuk e din se çfarë kënaqësie e fshehur e pret si shpërblim për atë që e kanë bër. Do thot çdo ibadet që është i mshëft e ka dash shpërblimin tjetër. Po të njëjtën kohë dhe çdo punë që e bën besimtari, jo duke e publikuar, sikurse po bëhet edhe ditët e sodit, mirë po kjo ditëve të sodit ndoshta e ka edhe një justifikim tjetër. E ai justifikim është që njerëzit shpeshherë kur po japin, po kanë dëshirë me ditë ka po kanalizohen ato mjete apo ato ndihma, dhe sigurisht qëllimi i tyre apo njeti i tyre apo justifikimi i gjitha aty në reklamave të cilat bëhen, unë e kam shpresën dhe mendoj që janë për me jarësitu pikrisht do të donacionet apo të dhonat e besimtarve që japin. Ky ajet kuranor që Allahu fuqiplot po tregon për besimtarin që në mesin e natës largohet, do thot nga gjumi, largohet nga sungjeri apo nga shtrati, dhe çka i përkushtohet Allahut fuqiplot, kërkon prej Allahut si shpërblim. Në ditë gjykimit ka me pas një shpërblim të madhë Zotit fuqiplot. Prandaj, edhe shumë ajete kuranore tjera ku Allahu fuqiplot krahas namazit e obligon besimtarin, pasi që jemi edhe në muajin e Ramazanit, dhe të aqimu salahu wa atu zaka, dhe të me fal namazin, me dhon zëqatin, dhe të krahas namazit e përmend edhe zëqatin, pastrimin e pasuris, që ma mërmendja që edhe për këtë tem do të keni mësafirin, që nuk pudojmë me ju hin hak, apo me bisedu për këto tema. Mirë po, e gjithë kjo si përmbledhje është për besimtarin që besimtari Allahut fuqiplot duhet me kon rob falendërues, jo rob nënçmues, jo rob mende madh, jo rob që Allahu e ka përmend thot nuk i don ata të cilët do thot inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allahu nuk i don ata, nuk i don ata të cilët hecin me krye lartësinë për tokë. Dhe çka ndodh me këtë në këto momente, në këto çaste, besimtari duhet me kon çdo herë i për ulur në ibadet, i për ulur në bamirësi, i për ulur në fillim të Ramazanit, i për ulur në 10 ditën e fundit të Ramazanit, i për ulur në momentit kur japet, në momentin kur japet mundësia me shprej gatishmërin për një kontribut, çfarë do qoftë, qoftë ka sfera shpirtërore apo shoqërore, besimtari duhet me kon i për ulur. Andaj për këtë arsye po them që ky 10 ditë i fundit e ka fadiletin apo e ka vlerën shumë të madhe, i lumi i cili jap hakun ashtu siç duhet. Prandaj e kam një mesazh edhe për gjithë shiquesit e radio televizionit Besa, jo vetëm Kosovë, mirë po kudo që shiqoh, kudo që shiqohet ky televizion, fali, që sa më shumë të jenë të angazhuar në këto 10 ditën e fundit. Sa më shumë të bëjnë ibadet, sa më shumë të jenë së bashku me familje, sa më shumë të mundohen në bamirësi në forma të ndryshme. Kur përmendet bamirësia, mos na futet apo mos të kemi në kokë vetëm anën financiare, sepse bamirësia mundet të mbohet në forma të ndryshme, qoftë edhe me një fjalë të mirë, qoftë edhe me një buzëqeshje, qoftë edhe me një nasihat të mirë, qoftë edhe me një këshill të mirë, qoftë edhe me një ushqim të shtëpisë. Do thotë, edhe kjo
kjo quhet bamirësi. Prandaj shfrytëzoj nga rasti edhe një herë po themi që mundohemi që sa më shumë të shfrytëzojmë këto 10 ditë të fundit, ashtu siç ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç na ka urdhëruar Allahu fuqiplot që ti përkushtohemi, që të jemi të denj karshi Kur'anit, karshi namazit, karshi ibadeteve, karshi sunetit pejgamberit, ashtu siç na ka lënë pejgamberi alaihi salatu wasallam trashëgimi, dhe në këtë formë ma mërmendja që në fund kur do dalim para Allahut, sigurisht që peshorja jon do të peshoj me veprat mira. Inshallah sikur ai dietare i cili lutim Allahun fuqiplot që veprat e mira e mundin veprat e këqija, dhe pse ekziston edhe ajeti kuranor ku thot Allah ata të cilët thot aty dy besimtarët të cilët peshojnë veprat e mira më tepër se veprat e këqija që i kanë pas, pra e mundin veprat e këqija, atëherë ata do të jenë të shpërblyer inshallah me shpresë tek i madhi Allah të jemi nga ata. Sigurisht. Po gjithë ishte kënaqësi ty e kemi këtu, edhe pse ju kemi munduar pak a shumë të vini pipes deri këtu. Ishte kënaqësi dhe ju falenderoj për zot mersisht. Lus Allah na madhruar që edhe ne që jemi këtu në studio, edhe gjithë ata besimtarët, ata shikues që na ndjekin në këto momente, të arrijmë me e përjetue natën e kadrit, ku vetë e potencuese edhe vetë e potencon edhe Allahu në Kur'an që është më e vlefshme se 1000 muaj. Prandaj lutjet tona tek Allahu do të pranohen. Jeta jonë do të ndryshoj në hajër e në një mirësi. Prandaj e lutem Allahun që të jemi për ty në xhoj. Amin, inshallah. Shqipëra dhe fëndene se më lejot, unë për përfundim kisha pas dëshirë që pasi që jemi edhe në këtë 7 ditë e fundit, po themi pathuajse të muajit të madhërisëm të Ramazanit, edhe jemi në kohën kur edhe besimtarët e shtojnë bamirësinë dhe në këtë rast e dhurojnë sadakatul fitrin apo zeqatin, sigurisht ne si imam, si xhallar, si efendiler, si prisa, kemi për obligim që t'ju bëjmë apel të gjithë besimtarve kudo që janë që t'i kanalizojnë mjetet e tyre. Nëse një besimtar, sepse dashte s'dashte kjo pandemi e ka prek çdo ekonomi familjare. Ne e dim se në çfarë etape, në çfarë periudhë kohore po kalon vendi jon dhe familjet tona. Po alhamdulillah prej Allahut që e kemi edhe mërgatën, që me të vërtet po themi, po shprehna kushtimisht e kemi një infuzion, e kemi një lloj ushqimi që na ushqen dhe na mban të fortë gjatë gjithë kohës. Prandaj shfrytëzoj nga rasti që fillimisht të gjithë besimtarve të uroj muajin e Ramazanit, pasi që jemi në prag të përfundimit. E dyta, t'ju urojmë natën e madhe të Lejletul Kadrit me shpresën që ta arrijmë me ibadete, me punë të mira. E treta është që të lusim Allahun fuqiplot që Allahu na mundson që sa në mënyrën më të mirë që të arrijmë Fitr Bajramin. Dhe kjo që ka po du me thonë unë tash është që lusë të gjithë besimtarët, jo vetëm Prizren, Pej, në Kosovë, mirë po të gjithë shiquësit, kudo që të nashojnë, që mjetet e tyre, sadakatul fitrin, zeqatin, që kanë bën jetë, ta kanalizojnë të kush tek institucioni jon i Bashkisë Islame, sepse është institucioni i vetëm i cili flet për jetën fetare. Dhe nëse ne dojmë me pas jetën fetare dhe më të mirë, zatë nëse marrim e shohim dy persona jemi sot këtu, ne jemi produkt i këtij populli. Pse? Sepse kanë ndihmuar në vazhdimsi, e kanë ndihmuar në bamirësi, e kanë dhuruar vitrin, e kanë dhënë dhuruar zeqatin me dreset, qoftë në Prizren, qoftë në Prishtinë, qoftë në Gjilan, se fakulteti i studimeve islame i cili është në Prishtinë dhe secila xhamia e cila sot institutet e hifzeve, konvikte të cilat i kemi, do thotë thjesht jetën fetare. Nëse dojmë me pas edhe më të mirë, ne duhet, sigurisht, na duhet përkrahja e popullit, edhe shfrytëzoj nga rasti që ti falenderoj të gjithë besimtarët, kudo që janë, për bamirësinë e tyre, për sadakatul fitrin e tyre, për zeqatin e tyre, për çdo lloj ndihme që janë duke e dhënë, janë duke e dhuru, ti falenderoj nga zemra, sepse ne e pam se çfarë u bë. U mor një aksion në fillim të Ramazanit, myftiu i nderuam e kishte qit një, themi, 10.000 e kaloi për 20 e kusur mi pako. Dhe ku drejtun ato? Tek familjet të cilat janë nevojë. Do të thotë, përmes dhënjes dhe bamirësisë dhe sadakatul fitrit të zeqatëve, gjitha të mirave që i dhurojnë besimtarët, nuk është vetëm që përfiton, po themi kushtimisht Bashkia Islame, mirë po është një urdhëllëse. Urdhëllëse e gjitha kategorive e shtresave të cilat kanë nevojë dhe duhet që
Bajramin ta presim të gëzuar secili prej nesh. Andaj shfrytëzoj nga rasti edhe një herë që t'ju falenderoj edhe juve si moderator i këtij programi. Falenderoj Këshillin e Bashkisë Islame në Prizren që na dha mundësinë që edhe ne jemi sonte musafir t'juj në Konak dhe në këtë vend të bukur pranë Sinan Pashës në Prizrenin e bukur. Falenderojmë edhe Radio Televizionin Besat që më të vërtet është duke kryer një punë mjaft të mirë, sidomos në këtë kohë pandemie kur pathuajse secila shtëpi i ka të kthyer syet nga televizori dhe në momentin kur shiqon televizor, atëherë kur janë emisionet edukative, janë emisionet e mira, atëherë sigurisht edhe mirësia atyre rritet dhe shpërblimin sigurisht do ta marrin edhe këta. Prandaj si përfundim po themi lut Zotin fuqiplot që gjitha këto që i tham, nuk i tham diçka, nuk bëm diçka risi, po vetëm i përkujtum. E përkujtimi më i mirë është për ne kur dikush përfiton prej kësaj dhe përmes përfitimit tyre i kryjnë obligimet të cilat i kanë karshi Allahut, mirë po edhe karshi robët. Edhe një herë ju faleminderit, Zoti shpërblet. Ju falenderoj përzemërsisht edhe pse një jetë, një pjesë tjetër se keni kaluar në prizën si medresan kur keni qenë këtu, po mos e ne edhe kemi kaluar së bashku në Turqi sa ishim në studimin e aty. Prandaj ishte kënaqësi pikë spari pse kemi qenë shok edhe studius në Turqi, pra, si student të fesë, dhe në anën tjetër prapë na takoi Allahu xhelalu shanu në këto emisione të këtilla. Shpresojmë që të takojmë emisione të tjera Hoxha Efendi. Gjithashtu. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Zoti shpërblet. Faleminderit shumë. Të nderuar televizionistë, ishim së bashku me Hoxhën e nderuar njërin arkëtarin e Këshillit të Bashkisë Islame në Pej, pra, Magjistër Muhammed Efendi Mavraj, ku u mundutëm sa të pak të përmendim, të përkujtojmë disa këshilla kuranore, disa këshilla të pejgamberit alayhis salam dhe për 10 ditë apo për vlerën e 10 ditë të fundit të muajit të bekuar. Prandaj përpara se ta përmbyllim unë këtë emision, përpara jush duhet t'i rikujtoj vetes dhe juve për një dua lutje që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë kur është pyetur nga nëna e besimtarëve dhe pra Aisha radhiyallahu anha se çfarë veprojmë në këto 10 ditë të fundit. Pejgamberi alaihi wasallam ka thënë: "Allahumma innaka afufun tuhibbul afwa fa'fu anna." Pra o Allah, ti je falës, e don faljen, na fal neve duke bërë këtë lutjen. Shpresojmë që Allahu neve na fal, na mëshiroj, na shpëlbon këtë botë dhe botën e mëshirshme. Prandaj deri në emisione të tjera, unë shpresoj Ramati, ju përshëndes me përshëndetje islame. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.